Në Shqipërin ndodhë rëndom që me të nisur punimet e një investimi publik, ato të ndërpriten si kur të mos kishtë ndodhur asgjë. Ata që e vuajnë më shumë këtë realitet janë qytetarët, me taksat e të cilave financohen këto investime publike. Një përfaqësie e banorëve të zonës Hekurudha në plazhin e Durrësit ka telefonuar në redaksinë e lajmeve të televizionit Adrianet për të nxjerrë në dukje një rast të ngjashëm. Bëhet fjalë për rrugën Bajram Curri të plazhit të Durrësit, rrugë e cila lidh unazën e re me brezin e parë të plazhit, ku ndodhet rruga Pavarësia. Punimet e nisura pak javë më parë tashmë janë ndërprerë, ndërkohë që banorët duhet të bëjnë llogarin me gropat e lëna hapur dhe me grumbujt e inerteve, të cilat askush nuk e di se edhe për sa kohë të tjera do të zgjasin.